Tahir Batatina ka shtangur të gjithë shqiptarët me i deklarata fundit që ka bërë në një media në Kosovë. Trajneri i njohur në Kosovë është ideatori një kërkese turpi për të gjithë shqiptarët. Batatina do të hap një çështje me Shqipërinë në FIFA, me qëllimin e vetëm për të ndalur të gjithë lojtarët shqiptar të Kosovës që të vinë te Shqipëria. Si fillim, kjo është e pamundur që të ndalet dhe nuk ekziston asnjë ligj i tillë që mund të vendoset në zbatim, përveç se mund të qarkullojë në kokën e Batatinës. Nga ana tjetër, Kosova po merr lojtarë nga Zvicra dhe Gjermania, ashtu si dhe Shqipëria, dhe nëse një ligj i tillë do të ishte për të vendosur në zbatim, do të ishte fatal edhe për vetë Kosovën, pasi nuk mund të marrë dot me lojtarë të rritur jashtë. Por akoma më e bukur është mënyra se si Batatina ka reaguar në emision. Ai u shpreh se të gjithë në Kosovë duhet ta kishin ngritur zërin kur Federata Shqiptare e Futbollit kërkoi të organizonte Europianin e U21-shit me Serbinë. Shqipëria bëri Europianin me Serbinë, pa kemi reaguar, duhej më shumë të reagonim. Kur ti bën një aksident dhe nuk mëson nga ai, herën e dytë bën aksident edhe më të rënd. Fare nuk kemi reaguar ne, duhej të reagonim edhe më shumë, tha Batatina. Për të qeshur dhe për të qarë, është lajmi se Shqipëria dhe Serbia, që do të bënin Europianin e U21-shit së bashku, ka dalë që në shtator të vitit 2024, pra që në atë kohë ishte e ditur se Europiani do të zhvillohej në këto dy vende, ndërkohë në datën 9 dhjetor të vitit 2024, pra shumë muaj pas daljes së atij lajmi, Tahir Batatina ka marrë licencën e trajnerit UEFA Pro nga Federata Shqiptare e Futbollit. Kjo licencë është më e larta që mund të marrë një trajner. Është licenca që zotëron aktualisht Pep Guardiola apo Mourinho dhe që të bën të drejtosh në ekipet më të njohura në botë. Një tjetër arritje e Federatës Shqiptare të Futbollit, që ka bërë të mundur që trajnerët të licencohen në Shqipëri, ndërsa këtë mundësi nuk e kanë të gjitha shtetet. Për këtë arsye, Tahir Batatina ka ardhur që të marrë licencën në Shqipëri. Pavarësisht se Federata Shqiptare e Futbollit është ai organizëm që sipas tij po bën një Europian të përbashkët me Serbinë dhe që të gjithë duhet të ishin ngritur kundër saj. Por pasi ka marrë licencën UEFA Pro, Batatina me leksionet e marra në Federatën Shqiptare të Futbollit ka filluar të mendoj se si mund ta dërgojnë në FIFA vetë FSHF-n dhe Shqipërinë. Gjalpin ja duam fshatit, ama çunat ja shajm. Sipas këtij trajneri, Kosova dhe Federata e Futbollit të Kosovës duhet të dërgojnë një kërkesë në FIFA që Shqipëria të mos ketë drejt që të marrë lojtarët e rritur në futbollin e Kosovës, ata të rritur në grup mosha të ekipeve në Kosovë, një paradoks i madh i cili është edhe shumë qesharak.